Enxhi ka ndarë me ndjekësit e saj në Instastory një moment të ngrohtë familjar duke publikuar një foto të ushqimit që i ka përgatitur bashkëshortit. Tavolina mbushur me gatime të shijshme, mes tyre fruta deti dhe patate të skuqura tregon përkushtimin dhe kujdesin e saj në detaje. Me këtë postim, Enxhi ka përcjellë një ndjesi thjeshtësie dhe dashurie, duke treguar se për të, momentet e vogla në familje kanë rëndësinë më të madhe. Gatimet duken të përgatitura me shumë kujdes, duke reflektuar një atmosferë të ngrohtë në familje. Ndjekësit kanë reaguar pozitivisht ndaj fotos duke komplimentuar Enxhin për përkushtimin dhe rolin e saj si bashkëshorte. Ky Instastory u pa si një tjetër dëshmi e harmonisë dhe dashurisë që mbizotëron në jetën e çiftit. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.